Mirza Trilima, jo sot e vizituat partnerin dhe mikun tuaj Ramon Sharadinaj në Francë. Për çka biseduat dhe si ishin impresionet? Në fakt, unë kam pritur që nuk do të ketë nevojë të vijë të vizitoj zotin Sharadinaj këtu, për faktin që këtë parësye është ndalur apo mbarë. Për gjitha këtë ditë sot, të ditën e pavarësisë Kosovës, në vitorit e shpallës pavarësisë, dhe desha që këtë ditë t'jem ofërë sot të Sharadinaj dhe t'ja oroj pavarësin, t'a pim nga një kafe bashkë, sepse besoj që është njërin nga më meritorët për shpallën e pavarësisë Kosovës dhe ishte një moment simbolik ku dohet këtë ditë shajtë tonë të ndaj bashkë me bashkëftarin tim, me kolegun tim, me partnerin tim dhe me një njëri që është në themelet e ati shteti që kemi krijuar bashkë. Naturisht ne biseduam për këto krejt që ka ndodhur dhe biseduam më për aktualitetin politik. Ndalesa zotë të Sharadinaj të dhe herë, sikur gjithmonë, Kosovën e ka fuqizuar. Në fakt, është një maltretim, pa dyshim, për zotën Sharadinaj, për familjen. Po, ky moment e ka shkund edhe i herë Kosovën për të dërguar ku jemi, për të dërguar ftyrën e qartë Serbisë, në fakt, çka mendon dhe çka vepron Serbia ndërtim Kosovës. Dhe kjo situatë ka dërguar një pahafci dhe një politikë avanturiste që zhvillohet nga qeveritarët tonë në Kosovë, të cilët për 5 vite kanë biseduar me serbisë dhe jo sheni rezultatet e bisedimit me tyre. Në fakt, këta njerëz nuk kanë pasur asnjë agjend të bisedimeve për 5 vite në Bruxell. Ato që kanë bërë kanë biseduar nga ajo çka ka kërkuar Serbia dhe jo se çka është nevoja e Kosovës. Në fakt, së të ndaluar, dhe dojt ishte Vojqiqi e Daqiqi, dhe jo zotë Sharadinaj, si që dini këtë e kaluar gjitha shkallet e drejtësisë ndërkombëtare. Dhe në fundit, përveç që ne kemi luftuar për lirinë e vendit tonë, e kemi edhe nga një vull nga drejtësia ndërkombëtare për pasetin e luftës tonë. Ju faleminderit. Faleminderit e ju. Të përshimi atje. Po, të përshimi atje. Po, të përshimi atje.